Në Shqipërinë e vitit 2006, sapo patën marrëjet fondet private të pensioneve vullnetare, si një mundësi investimesh vetë kapitalizuese, tërësisht e re për ekonominë vendase. Po atë vit u themelua fondi i pensioneve private, të cilit më pas në vitin 2011 ju bashkua grupi Sigal, që çeli fazën e një rritje eksponenciale në tregun e pensioneve private për kompaninë. Avni Ponari, CEO i Sigal Insurance Group, i përshkruan kështu fillesat e para të kësaj sipërmarrjeje. Shqipëria hyri në sistemin e biznesit pas vitit 1991. Natyrisht, çdo biznes i krijuar ka një datë fillimi. Edhe fondi i pensioneve në Sigal ka një datë fillimi. Ai u krijoi 20 vjet më përpara dhe sot me të drejta ta festojnë. Festojnë 20 vjetorin e krijimit të këtij fondi. Ai ishte e lehtë. Natyrisht, bizneset në Shqipëri janë shumë të vështira. Nuk janë aq lehta sa konceptohen nga opinioni. Ato kanë vështirësi të jashtëzakonshme dhe vështirësia themelore mbetet njohja e tyre. Shkëlqim Arizi, muzikant 20 vjet më parë, pati mbretësim vendimarrëse që në kohën e dur të zgjidhte investimin në një fond privat pensioni, si mundësi për një pension të dytë dhe për më shumë të ardhurë në moshën e tretë. Pengesën njohëse duke se kishte kapërcyer në kohë. Jam një ndër të parët që jam antarësuar në kompaninë Sigal si antar i fondit pensioneve, që në fillimet e para të këtij aktivitetit të kompanisë direkt pas vitit 2006. Tema më duk shumë interesante edhe aq më tepër që arsyetimi im më orientonte dhe më çonte aty që e ardhmja do jetë gjithmonë e kësaj natyre, pra një fitim i dytë përveç pensionit që sigurohet nga shteti. Pension që unë normalisht e kisha të sigurt, se isha punonjës i shtetit. Çfarë është një biznes financiar? Shqipëria është e varfër në zhvillimin e bizneseve financiare. Ajo është e pazhvilluar në kuptimin e mirëfill. Sot shqiptarët paguajnë shumë pak në këto biznese dhe kontribuojnë shumë pak për të ardhmen e tyre. Fondet e pensioneve, shoqëritë e sigurimeve janë industri e krijuar shumë vonë, pas 97-s, sepse atëherë u krijua baza ligjore për të liberalizuar këto tregje dhe për të bërë të mundur që gjithkush të marrë pjesë dhe një skemë private. Naim Hasa, një nga themeluesit e fondit të pensioneve Sigal, sot këshilltar i përgjithshëm për fillesat e rrugotimit të kompanisë, tregon. Qemi realistë, sigurisht, pavarësisht nga mentaliteti që ekzistonte, ishim të bindur që fondet private të pensioneve do japin zgjidhje një problematike shumë të madhe që ka sistemi i përgjithshëm i pensioneve, duke krijuar mundësinë reale të punësorëve që krahas pensionit shtetëror të marrin dhe një pension të dytë për të rritur mirëqenien dhe asetet e tyre në moshën e tretë. Sigurisht, një rol të rëndësishëm në zhvillimin e fondeve private pensioneve kanë patur edhe ligjshmëria që e pasuan krijimin e këtyre fondeve, siç ishte ligji 10.197 i vitit 2009 apo ligji 46 i vitit 2023, cilët lodhin një rol të rëndësishëm në zhvillimin e këtyre fondeve, u krijuan kushte të favorshme për zhvillimin e këtij tregu dhe nxitjen e kursimeve për pensionet private, përmes krijimit të lehtësira fiskale apo elementeve të tjerë të domosdoshëm që nxisin kursimet për pensione. Mund të kem qenë me siguri nga të parët që e përqafova edhe me gjithë shkallën dhe nivelin e mosbesimit që ekzistonte në atë kohë për këtë fushë, me një lloj kurajo që për kohën nuk ishte e vogël, por unë isha i qetë që destinacioni gjithmonë do ishe shumë i mirë, ashtu siç rezulton edhe sot. Fondet vetë kapitalizuese ishin një zhvillim i ri lidhur drejt për drejt me edukimin financiar të qytetarëve shqiptar. Puna e vazhdueshme si në drejtim të edukimit financiar, ngritjes së besimit dhe ndërgjegjësimit, ashtu edhe të rregullimit ligjor të tregut për më shumë bikëqyrje e siguri. Në ato rrethana shtroheshin si imperativ. Sot diskutimi dhe nevoja për pensione private jo vetëm që është shtuar, por së fundmi Banka Kombëtare foli edhe për nevojën e shqyrtimit të hollësishëm të aktivizimit të kolonës së dytë të pensioneve. Fondi i pensioneve në Shqipëri është fond me një skemë totalisht vullnetare.
vendet e Europës dhe vendet fqinj e kanë më ndryshe. E kanë me 2 shtylla. Shtylla e parë, e cila ka të bëj, ose ajo që është themelore sot, që është kolona e 3 tek fondi i pensioneve Sigal, që është totalisht vullnetare, dhe kolona e 2 që e kanë të gjitha vendet e Europës, përfshi dhe Maqedoninë, Malnezi dhe vendet fqinj. Kjo ka bërë të mundur që krahas atij sigurimeve shoqërore që ka çdo qytetar nga rroga që merr, dhe që natyrisht është një skemë solidare e përbotshme, kanë edhe skemat vullnetare ose skemat sipas kolonës së dytë, në të cilën çdo njeri mund të investojë dhe mund të përfitojë një pension suplementar që natyrisht është gjithmonë më i lartë se pensioni shtetëror. Varet nga kontributi që investon secili qytetar në këtë fond pensionesh. Muzikanti Shkëlqi Marizi sjell përjetimin e tij nga zgjedhja dhe përvoja e kësaj zgjedhjeje. Nuk do lesh gënjur, sot gëzoj pensionin e shtetit aq sa më është caktuar nga shteti dhe ndërkohë kam kënaqësinë e jetës të viteve që kam bikurisë, kontributeve në jetën time, që të marr një pension të dytë që më jep garanci për jetën, më zgjidh problemet financiare. E rëndësishme është edhe numri i antarëve të dalë në pension, ku kjo kompani paguan rregullisht çdo muaj 130 persona me një vlerë që shkon afër 35 milion lekë. Sigurisht, duke parë analizuar zhvillimin e fondeve vetë kapitalizuese private të pensioneve, ndjehemi gëzuar se kemi afruar një alternativë për pensionet e së ardhmes. Sot, 20 vjet më pas, kompania regjistron rritje eksponenciale vit pas viti dhe 20 fishim të kontributeve vjetore, që nga përfshirja e Sigal, mbi 628 milion lekë kontribute në vitin 2025. Pas 20 vitesh në Shqipëri, numri kontribuesve në skemën shtetërore të pensioneve po afrohet me numrin e pensionistëve, duke rrezikuar qëndrueshmërinë e sistemit. Emigrimi masiv dhe plagja e popullsisë ka rritur nevojën për pensione private. Në fund të vitit 2025, asetet e fondeve private të pensioneve arritën 150 milion euro, me 49.500 pjesëmarrës dhe kanë shënuar rritje vjetore prej 12 deri në 15% në asete dhe 9% në numrin e antarëve. 20 vjetori e gjen fondin e pensioneve Sigal si administruese të 40% të aseteve të përgjithshme të fondeve të pensioneve. Në fondin e pensionit Sigal aderojnë mbi 181 subjekte, institucione e kompani me një numër të konsiderueshëm antarësh si dhe shumë individë ndryshëm si brenda dhe jashtë vendit, që përbën një total prej 19.000 antarësh dhe mbi 40 milion euro asete neto nën administrim. Por cilat janë format për të investuar në fondin e pensioneve Sigal? Forma më standarde e investimit në një fond pensioni privat është ajo me kontribute mujore. Ajo është forma më e mirë për të investuar në një fond pensioni privat, pasi të krijon mundësinë që gjatë kohës që ju jeni në punë, nga paga që merrni, një vlerë të caktuar çdo muaj e kontriboni për pensionin privat. Këtë formë në fillesat e kompanisë pati zgjedhur edhe Shkëlqi Marizi për të kontribuar. Si fillim, hyrja në këtë antarësi e imja të këtij fondi ka qenë me periudha mujore që inkasoja para sipas mundësive të mia nga rrogat, nga të ardhurat e mia familjare. Shifër që kisha dëshirën që të ishe sa më e lartë, por mundësit aq sa ishin, kontributi im ishte i përcaktuar gjithmonë mbi bazën e të ardhurave që kisha nga të ardhurat e mia. Gjithashtu një formë tjetër investimi është me kontribute mujore plus pagesë të menjëhershme. Kjo formë investimi sugjerohet kryesisht personave të cilët nuk kanë shumë vite për të investuar. Në Sigal Pension ekziston edhe kjo formë investimi. Çdo prind mund të nisë të kontribuojë për fëmijën e tij që nga momenti i lindjes, duke siguruar një fond të qëndrueshëm për të ardhmen e tij.
duke supozuar që një prind paguan rreth 100 euro në muaj në llogarinë e fëmijës. Me këtë parashikim investimi, në moment që fëmia do bëhet 18 vjeç, ai mund të tërheqë një pjesë të investimit për të mbaruar shkollën e lartë, le të themi. Në qoftë se pjesën e mbetur të parave që kanë llogari nuk i tërheq, i lë të investohen deri në mbushjen e moshës për pension, atëherë vetëm nga ky investim që ka bërë prindi për fëmijën, fëmia do ketë një pension rreth 500-600 euro në moshën e pleqërisë, pa shtuar asnjë kontribut nga të ardhurat e tij. Një mundësi tjetër është edhe investimi i kursimeve të jetës në fond pensionesh. Pensionistët mund të jetojnë çdo muaj me tërheqjen e përqindjes vjetore të këtij investimi, ndërsa shuma e plotë mbetet trashëgimtarëve ligjore pa prekur. Shumë kompani aktualisht kanë zgjedhur që për stafin e tyre të krijojnë fonde pensioni. Kjo në formë benefiti, dhe kjo është një vlerë e shtuar dhe për kompaninë dhe e bën më konkurruese në treg. Kompanitë mund të krijojnë një fond pensioni privat për stafin e tyre në dy forma, me kontribut vetëm nga ana e kompanisë dhe me kontribut të përbashkët punëdhënës, punëmarrës. Dhe benefitet që ka vetë kompania nga ky investim janë benefite fiskale. Çdo investim që ajo bën për punojësin e saj i njihet si shpenzimi i zbritshëm në fund të vitit. Sot, natyrisht, ata të gjithë që kanë hyrë brenda kësaj skeme dhe që sot janë antarë këtij fondi, janë krenar për veten e tyre, janë falënderues për ata personat e cilët i kontaktuan, i edukuan dhe ju krijuan mundësinë që ata të bëshin pjesë e kësaj skeme për të përfituar një pension vullnetar që është shumë i rëndësishëm në pjesën e fundit të jetës që është e domosdoshme të kesh një kontribut të madh. Sot ata së bashku me fondin me pensionin shtetëror ka një pension afërsisht barabartë deri në 1 milion lek, çka mendoj që janë normale për një familje e cila mund të përballojë natyrshëm kushtet e jetës dhe çmimet e sotme të Shqipërisë. Por pse mos ta themi që edhe kënaqësi që të jep kjo moshë, që të marrësh përdore një nip, një mbesë, e të gëzohesh, të kënaqesh duke i dhënë një peshqesh të vogël që s'ke pse e mohon. Bile e klasifikoj dhe e fus të kënaqësitë që t'jep kjo. Këtë resurs, këtë akses ta jep pikërisht ky fond pensioni. Unë kam gjetur këtë zgjidhje dhe sot ndjehem vërtet i lumtur që kam dhënë këtë zgjidhje. Si gali mund të them që më ka dhënë një optimizëm për ta shijuar jetën aq sa e kam të thënë për të shijuar. Ju uroj edhe një herë stafit të fondit të pensionit dhe gjithë atyre antarëve të këtij fondi suksese dhe festofshim vite e vite, ndoshta ashtu si në gjithë Europën, festofshim 100, 200 apo 300 vjetorin e ardhshme.